kushtet atmosferike të motit ndryshuan shpejt, siç të parashikoi. Era ka shoqëruar orët e para të mëngjesit të së shtunës, duke shkaktuar dhe avaritë para në portin e Durrësit. Kapiteneria detare mësohet se mëngjesin e së shtunës i erdhi në ndihmë një mjet i lundrimi tip jat për shkak të erës. Kapiteneria e portit të Durrësit i erdhi në ndihmë jatit të quajtur IEM, than autoritetet. Së bashku me kompaninë autoriteti shërbimit detar të rimorkimit, kapiteneria e portit në orët e para të mëngjesit kryen operacionin e shpëtimit. Mësohet se në distancën 40 milje nga bregdeti, jati kërkoi ndihmë nëpërmjet agjencisë, pasi mjeti gomone ishte shkëputur nga mjeti lundrues si pasojë erës së fortë në drejtimin Njuklinde, që frynte nga gryka e Bunës. Rimorkatori Epida mësohet se u nis në drejtim të mjetit dhe në orën 03 të mëngjesit të sotëm, mjeti u ankorua në kalatë me numër 5 të portit të Durrësit.